رضيت بالله ربا. كولا اي يتيمت ن پرval të Prizrenit ju fton të kaloni ditë të paharrueshme përgjatë muajit të Ramazanit. Në ajrin e freskët e të pastër të malit të Sharrit, mes aromës së luleve, mund t'i dhuroni vetes një agjerim me përjetimet më të thella të besimit. Në këtë muaj, stafi i kompleksit Kulla e Jetimit ofron gatime speciale për syfyr dhe iftar, por më e rëndësishmja është se për një muaj rresht, për çdo ditë, do të ketë ligjërata nga hoxhëllarët më të njohur të mbar hapësirave shqiptare. Allah, you're the source of life and you're the source of truth. To obey you I strive and my aim is please. Kulla e Jetimit është një kompleks që besimtarve apo pushuesve të ndryshëm u ofron një komoditet në të gjitha aspektet. Por, sidomos gjatë muajit të Ramazanit, ofron një paketë shërbime speciale si asnjëherë tjetër. Ndaj, agjërimi tuaj, dhurojeni një kënaqësi plus, duke zgjedhur për meditim, pastrim shpirtëror e shijim të shumëllojshëm të të mirave të Zotit, pikërisht Kullën e Jetimit. Ju mirëpresim në çdo çast. Për prenotime, kontaktoni në وبي محمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا. كولا e jetimit në preval të Prizrenit. Më deshe
Ozoti kevashiro sa shunga bova esa esa her kangiro ti prap madeshe ozoti kevashiro ti chamakatet nimbulon Kur devio yung ti mëzon Kur un pëndohem ti mëdon Kur un së murem ti mëshëron Ti që më katet nim bolon Kur devio yung ti mëzon Kur un pëndohem ti Kur un së murem ti më shëro E sa më kate Bito këntën dhe I kamba Faljetet tua Izunat jeshtum si asgja Sa I padrejte Isha me ty un, o Allah Tim dhe shumë mira E unë t'i ktheva me gjuna Sa shumë nga bova e sa her kam hidru Ti prap më deshe, o Zotim ke më shiru Sa shumë nga bova e sa her t'kam hidru Ti prap më deshe, o Zotim ke më shiru Ti që më katet nim bulon Kur devjoj unë ti më odhëzon Kur unë pëndohem ti më do Kur unë së murem ti më shëro Ti që më katet nim bulon Kur devjoj unë ti më odhëzon Kur unë pëndohem ti më do Kur unë së murem ti më shëro الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم اجعل زمنا هذا زمنا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما Pas falënderimit të Allahut Gjeleshanu dhe salavatet për nga mbirit sallallahu aleyhi sallam Lusim Allahun Gjeleshanu që këtë tubim të cilin jeni tubuar për të hungër, për të kryr një obligim të Allahun Gjeleshanu ose për t'i dhonë fund me iftarin Allahun Gjeleshanu inshallah kabul dhe kabul. Tubimin për namazin e akshomit dhe tubimin e tillë të cilin jeni tubuar Allahun Gjeleshanu e bof tubim të begatshëm, tubim të mëshirshëm, ndarjen pas t'i vendje lusim Allahun Gjeleshanu që ta bëjnë ndarje të ruajtur nga gjunaat, Kështu donë Allahu vëllezër të dashur dhe kështu porosit për nga mbirin sallallahu alaihi wasallam. Pra lusme Allahu në gjeleshanu që të dalim për këtë vendi me disë të dobishme dhe atë të afusim në vepra, këtë dituri do të kemi para Allahu në gjeleshanu argument dhe do të fletë Kurani famëllartë për neve si që në mësonë për nga mbirin sallallahu alaihi wasallam ku thotë në Kuranin në hadithin e ti shërif, wal Kuranu hujjatun leke au alejke jo me l'kijame, Se Kurani famëlar ditën e gjykimit do të jetë argument për tije ose do të jetë argument kundra teje, që nën kupton me automatizëm vëllezër të dashur, që ai njeriu i cili ka dëgjuar urdhnin e Allahut xhaleshanu në Kuranin famëlar, urdhnin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ka vepruar me to, ai do të jetë një njeriu që do ta fiton këtë mundësi dhe Kurani do të fletë dhe do të thojë o Zot
ki njeri kanë dëgjuar urnat e tua dhe ka vepru me to. E nëse është e kundërta që e lusë me Allahun Gjeleshanu që mos të ketë të tilë, nëse ka qenë për njerëzve të cilët nuk kanë vepruar me diturin e tyre, atëherë Kurani do të thojë, o Zot, kish ke një njeri i cili kanë dëgjuar fjalët e tua, urnat e tua, nuk i ka vepruar. Pra na e lusë me Allahun Gjeleshanu që prej këti vendit të dalim me diturin e dobishme dhe atë të afusim në vepra. Vlezër të dashur dhe motra, këtu jemi para juve që ta shpjegojmë një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe më pastaj do të mundohemi që edhe pak ta lidhim me ditët të cilët po vijojnë dhe me ditët të cilët i kaluam. Hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thot: "Thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawat al-iman." Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tre cilësi të njerëzve, tre grupe të njerëzve, nëse janë prej qytyre ose gjenë vetën të njëni grup, i kanë këto cilësi, janë prej atyre të cilët e kanë shiju në mbëlsiren e imanit. Zemrat e tyre i kanë ratu. Ma të ashtu se qëfar urni ka ordhën nga Allahu Gjeleshanu, nuk ka më rëndësi për ato njerëz të cilët i kanë qëto tri cilësi. E para, vlezër të dashur, dhe do të aspjegojnë pak më gjansisht. E para është të njekun Allahu wa Rasuluhu ahabbe i lejhi mimma si wa huma. Thot që të jetë Allahu Gjeleshanu dhe pejgamberi i tina sallallahu aleyhi ve sellem gjaja ma e dashun për ta. Ska gja ma dashun se Allahu Gjeleshanu dhe pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Tamam si që donin edhe sahabët Allahu Gjeleshanu dhe pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Kemi rast e vlezër të dashur të shumta që na bojnë të qartë, pra njerë të cekim hadithin, pastaj thot është, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, që ta doje një vllah të tina musliman, nuk e dënë për diç tjetër, pos për hir të Allahu Gjeleshanu, dhe e treta është, ta urren, këthimin në kufër, si që e urren, që të hudhet në zjarën. Këto e në tri cilësit. Mirë po do të futemi një nga një dhe të ispjegojmë sa do pak, sa të mundemi dhe sa që ne ka dhonë diturin Allahu Gjeleshanu. Thot një ajet kuranor i cili e ban me dije se si një njeri e donë Allahu Gjeleshanu. Nëse ti pretendon dhe thua që po e donë Allahu Gjeleshanu, Allahu ti ka dhonë disa kushte. Ajetin kuranor i drejtohet për nga mbirit sallallahu aleyhi vesellem dhe i thot, kull in kuntum të hibbun Allah, fet të biuni ju hibibkum Allah. Allahu Gjeleshanu i thot për nga mbirit sallallahu aleyhi vesellem, thuaj të tjereve, nëse ato pretendojnë dhe thojnë që e dojnë Allahu Gjeleshanu, fet të bioni ju hbib kumullah. Ndjek num një muhe, pra për nga mbirit sallallahu aleyhi vesellem, kështu do t'ju donë Allahu Gjeleshanu. Kështu e kuptuan lezër të dashur edhe sahabët shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se përndryshe, nëse na pisote kemi në gjuket hadith edhe dalmi edhe thojmë që valla unë e du Allahun shumë, mira më nuk e ndjeki as rrugën e Allahut, as rrugën e pejgamberit alaihi wasallam, atëherë kemi dështu, atëherë kemi gënjer veten, atëherë kemi mashtru veten. Na thojmë që e dojmë Allahun Gjeleshanu, po nuk i përgjigjemi namazit. Thojmë që e dojmë Allahun Gjeleshanu, nuk agjërojmë. Jo, në këtë rast jemi në terrenin ku thot një poet musliman, thot تعصي الإله وأنت تظهر حبه هذا لعمري في القياس بديع لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع ثوت një poet musliman ثوت po i ban gjuna gjithmon krijuesit gjithmon pëthen urnin e Allahut Gjeleshanu edhe në qetërënon pëthu që e du Allahun ja thot هذا لعمري في القياس بديع këtu i të mashtru vetën. Kjo për logika e pas të nuk e pranon këta, edhe ta dua Allahun, edhe kitë kunder urnave të tina, jo, jetë e mashtru vetën, dhe thëtë, lau kane hubbu ke sadikan le atatehu, innel muhibbe li men ju hibbu mutiju, si kur të buronte, dashnia jote për Allahun Gjeleshanu nga zemra dhe të jesh i sinqert, thëtë innel muhibbe li men ju hibbu mutiju, a i cilje don tjetrin e respekton. Shkon si pasurnave të ti. Pra ti nuk e nevoj të thua se e du edhe e du Allahun, e du edhe e du pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po bëhu nga ato të cilët veprojnë, ashtu si që ka thirë Allahu Gjeleshanu dhe ka porosit pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kemi raste të shumë të vlezër të dashur nga sahabët, po fillojmë nga gratë. Nga gratë asaj kohë vllazni, çfarë dashni e patën për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe dashnin nda një të dërguari të cilën e dërgoj Allahu Gjeleshanu që njerëzve të amëson dinin. Oshtë rasti me një gru e cila në betej dhe në luft i pat familjarët e vetë, si pas transmituesve ka pos babën, vlaun, fëmin. Edhe kur shkojnë në betej vlazni,
Shifeni çfarë dashnie për pejgamberin alayhis salam. Na të garojmë vëllezër me ato, na të garojmë me musliman të asaj kohe, se fundja e fundit, ta bëjmë një analizë shumë të shkurtër, për shofmi edhe kërejt gjithmonë e lusmi Allahu xhelesanu, o Zot, më jep Firdausul Ala. O Zot, më dërgo mua dhe më shpërblej me Firdausul Ala, që nën kupton do më dhonë xheneti më i lartë që e ka krijuar Allahu xhelesanu për njerëzit e devotshëm. Që dua ka bo edhe Ebu Bekri vllazni, që dua ka bo që kjo gruja e cila përshkon me i kërku në betej, djalin e vet, burrin e vet, vëllahun e vet në betej, se u bitis lufta, po i kërkon. Mirë po, nuk e pat qëllimin një herë veç burrin edhe fëmijën edhe djalin edhe vëllahun e vet, po tha, ma dha fale Rasulullah. Tha, shka o puna me pengamberin e Allahu Gjeleshanu? A i tha është gjalla jo. Sa se na mune do më thonë Allahu Gjeleshanu me nasprovue, me fmi, me bur, me vëllahun. Mirë po nëse vdes pengamberi Allahu Gjeleshanu në dërpritet shpalja dhe ndoshta jesë mi kërkunic. Dashnije jërë zakonshme për pengamberin sallallahu alaihi wasallam tha, ma dha fale Rasulullah. Shka u bo me pengamberin e Allahut? Ja banën me gisht ta ja ku është atje, është shumë shëndosh, s'ka mu problem, a është kitë në regull, nuk ka asë një lëndim. Tha kullu musibetin bade ke gjulelun ja Rasulullah. O i dërguar e Allahu tha, qëfar do që të kënë dollë mund këtë betej, a ma kanë vrat djalin, a vlaun, a babën, s'ka më rëndësi se bonët shumë e vogël kjo gojle mu. Me që pengamberi Allahu të kanë atë gjallë dhe rahat, këto qira të shkojnë kitë rahat. Edhe bonë, këto qira të i përbalojmë, këto qira të i thojmë i si basurni të Allahu të shna kam su Allahu dhe i thojmë, inna lillah o inna i lehi rajiun, të Allahu të jemi dhe të aji do të këthejemi. Për këtë qetërën kam i loqë, nëse ma ka mur Allahu Gjeleshanu djalin, kam i loqë, nëse ma ka mur Allahu Gjeleshanu burin e kom i loqin, thamë i Allahu të jam, i të Allahu të jemi dhe të aji do të këthejemi. Po nëse pengamberi Allahu të shdëmtu, këtu është problemi vëllezër të dashur. Kjo ishte dashnia e atyre sahabëve të cilët njëjtin xhenet e lipshin si kur na vëllezër të dashur sot që shë kërkojmë xhenetin e Allahu Gjeleshanu. Ebu Bekri vëllezër të dashur, e dini dashninë e Ebu Bekrit për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirë po në ato ditër kur pundohet nga kjo botë, i pyeti tha, a është sot e han? Than po, sot është ditë e han sot. Tha nuk e kam atë gojle. Tha dhe nesër nëse nuk um xheni, tha hiç mos u bëni marak për mua. Tha se unë do të shkoj me takue pejgamberin e Allahut, tha se më ka marr molli. Dashnia jashtëzakonshme vllazni, mira mos sot ta lidhmi sot në muslimanët e sodit, shpesh e kom përmend të xhamot të tjera atje në Maqedoni, edhe në Preshev. Mirë po, ta bëjmë domethënë një analizë sot me çdo ditët e sodit që njerëzit po i komentojnë si të vështira, njerëzit po i komentojnë se tet motor shumë të zgjata, njerëzit po i komentojnë se 45 gradë Celsius shumë rënë. Jo vllazni, ti këtu ki problem. Ti amëlsinën e imanit nuk e kesh ju hala. Ti alo si ke thonë vetës që Allahu dhe pengamberi tina janë senat më dashuna në zemrën teme. Tjerat vinë, edhe ketë në regullë bohën tjerat. Unë i kom thonë Allahu Gjeleshanu që urë një jatë është ligjë prerës dhe vendimtar për mua dhe tjerat bohën malet. Kuptohet nëse është tirë, që mos ta keç kuptoj mos ato tjerët të cilët përna ja akuzojnë islamin edhe dalin thojnë shri, e përna mus mund të dita. Jo vlazni, nëse vjen rastit e smuja në edimi, e mor me ajetin kuranor tjetrin, ku të të Allahu Gjeleshanu, nëse je i sëmur ose ulltar prishe, një dit tjetër agjiron, ti mus ma vështirë, so mu fejen kur Allahu Gjeleshanu e ka bo të letë. E nëse të të motorë që ti po i diskuton ti edhe une, edhe në zetin e madhë, o vlazni këto njerës, këto të tjerët, për dashni të pengamberit a.s. bonin vepra shumë të mdoja. Sahabët, vlezër të dashur, bonin vepra aqë të mdoja, sa që na sot, ndoshta nuk mujmi të imaginojnë. Ndoshta sot na, si musliman, na e diskutojmë të të motorëshin, ato kitë shpirtin, trupin, pasurin e kanë dhonë për dinin Allahot, edhe hitës ju ka bo vohën. A e morëmi një shembul, a dhe bojmë qartë dhe zërë të dashur dhe motra, ta shofëmi ato sa e kanë dashtën Allahon dhe pengamberin a.s. E dinin një rast me Khubejb ibn Adin, një sahabi i pengamberit sallallahu a.s. I zonën ropë ngonë e mirë o vlazni, se a i njëri pejep shpirtin edhe shfar përgjigje patë. A i pëndahat nga kjo bot edhe shfar përgjigje pat. Ti sot veç o të vështirësu pak, se s'puki uj me pi ose nuk pëtë lejot me pi ujen, veç po të vështirësohet pak, se ndoshta aduanin së mpekall, veç po të vështirësohet pak, se sot manzet se dje, edhe qëta ti pe ki problem. Ki njeri, Khubejb ibn Adi, vëllezër të dashur, që i zonu në robë,
nga mushrikët të pabesimtarët në krye me Ebu Sufjanin, alo pa e pranu islamin. Se më pas ta Ebu Sufjan e pranu islamin. Mirë po, pa e pranu islamin e zunë rob Hubejbi Ben Adin, njëri prej robve. Edhe maltretun sa e maltretun dhe në fund, po dojnë vëlezër të dashur që ta kryqëzojnë. Që ta kryqëzojnë dhe ta, do më thonë ta mbysin para njerëzve, para sheshit se e kanë zonën thjesht si kur robë. Ebu Sufjan i aboni shumë do sprova atina edhe shumë e provokojke. Ki ke shumë rahat. Ta aban vesh një dyre qatë mi falë, ta qëto përdu mi falë para se me dekën. Qirat kitë në regullë është. Edhe theke një poezi, theke Lestu u bali hine u këtelu muslimen, ala e i zhëmbin kane fillahi mësraj. Tha une i qëmë të e posgojle. Apo des me kryte pusht, jo apo do një më majkë qafën, apo do një më mvronë, mi disë më mpre, hisë ko problem, apo do një më mkryzu, tha, unë e hisëm të e posë këtë problem. Me që unë pëvdes musliman, me që unë pëvdes në kryerje në urnit të pengamberit sallallahu aleyhi ve sellem. Jo veç me ninua dhe me sakrifiku pak, me estje dhe unë si jo vlazni, për e jap jetën, a më urdin e pengamberit alisam kështu e që unë në regull, kitë rahat jom, po vdes, hiq nuk o problem. Unë e po vdes, po me gjitha ta, para vdekjes, Ebu Sufjoni për shkona dhe për thot ta, tha, a jesur nuk e enë Muhammeden, në dhuribu unë kahu, wa anë të fi ahlik, po ja ban një sprovë, tu po me mytën, tu po me vdis, do më do të endon nga kjo botë lasni, i tha Ebu Sufjoni edhe një sprov tjetër, një pabesimtar. Tha, apo do me po një ndrim? Tha, shko birat Muhammedin të sinin po e beson, tha, a ti po të qëmë të shpja jote. A ti shfar ta vlasni? Momentin e vdekjes o vlasni, jo në momentin e estje dhe untës, për hirë të Allahut që po e banë. Jo ndi u krenon, para atina i cili nuk pagjiron, se ti jetu e që urnin Allahu Gjeleshanu në vend. Ajni ta ketë problem, aj do dole para Allahu Gjeleshanu dhe ja ka këthi urnin, urnit Allahu, ti rirat, se ti do t'jesh ngritur i ditën e gjykimit. Tha, apo do me bo një ndrim, bere qatë Muhammedin, që ti po të lëshojmi, shko të shpja jote, të pasuria jote, ketë në regullësht. A di shfar tha? Valoj ta nuk duhune me mëshu prej sajrobris të cilë më keni zonë, tha dhone me shku të shpja e me dhe më konë shumë rahat, e atje ku ashtë pengambira samë se jo mu zonë e robë, tha po atje ku ashtë ta vish një therë mi një, pengambirit a.s. Une kitë shpirtin për japë, kitë familje mu shpumë interesonë, pengambirit sallallahu a.s. mos mi një therë. E në sot e diskutojmë vëllezër të dashur në nxehtësinë. Në sot e diskutojmë kohë zgjatjen se 18 apo 19 motor. Kjo nuk është thjesht e muslimanit. Kjo nën kupton vllazniçin na nuk e kena shiju ëmbëlsirën e imanit të cilën e shijuan shokët e pejgamberit alayhis salam. A pëdon një argument që ndoshta dikush i mund qeshet ti, po pëdon një argument po japim edhe një argument se na ndryshe, ato pak më ndryshe, na më ndryshe. Te hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e dini të gjithë, hoxhallarët e kanë përsërit dhe e kanë përsërit shumë shpesh, ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gjoni mirë, thot, fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saim. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ti je tu agjërua, thot edhe dikush i vjen, ta mëshon, do murre me ti, të fyn, të shon, të fol fjalë të ndyta, a di thash ka, nuk ke problem ti, veç tu jam tu agjëru. Unë jam njëri që agjëroj, edhe leto me ti. Kështu u edukun sahabët, kështu edukuan shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët edhe ato e dëshironin xhenetin Allahu xhelesanu. Edhe na sot e dëshirojmë xhenetin, ama hajde çtu te Ramazani, hajde çikit pjesë ta ditit pejgamberit sa më takshimit që kena kuptue, na sot si thojmë atina që do murraj me neve ose me na shoh ose me na fym i thonën, ej bo ça dursun unë jam tuninu, so problem. Këtë rregull është, ti mund më shoh unë se kam problem. Ti mund më mamshu unë nuk ta kthej. Jo, na sot i thojmë këtë të kundërtën, ti jemi vëllezër të dashur, domodhonën më fair pak, ti jemi thjesht të sinqert në këtë përgjigje, na i thojmë atina tjetrit, ej mos um këshir mbrojt se jam tuninu, ku e diunë penzerën ai bejsbolle po ta mshoja ku e diunë shka. Na e këna ndru kajën o vlasni, na e këna ndru kuptimin a gjërimit. Ato a gjejtë të qënë, po ti në zërë marat pishtollin se s'ka problemu në s'ta këthej. Se unë ju këmë përgjigjë urnit të Allahot, i cili ka thonën, men lem jeda kaule, për nga mberi sallallahu alaihi sallam në një hadith, men lem jeda kaule zuri wal amel e bihi, fe lejse lillahi hajjëten fjen jeda ata amehu e shërabehu. Thot për nga mberi sallallahu alaihi sallam, a i cili nuk e len, fjallë të këshia, fyrjet, rajet, kësë trajtimet e njerëzve, nuk i ofendon, halo i ofendon tjerë. Thot Allahu Xhaleshanu, edhe është uninu, thot Allahu Xhaleshanu, sosh në zora ta melon veç unë të dhajest. Pra, sahabët agjironin me kretë gjymtyrë.
jo veç do më thonën me bukë edhe me ujë. Në Ramazan t'jesh më i edukuar i vëllezër të dashur, në Ramazan t'jesh më i buti prej të gjithve. Ti veç që tu i njësajmë edhe u bitis, ti që tu ki drejta të në me lipën atje murin gjallë me Ebu Bekrin, me dëshmorët, me pengamber të Allahot. A nësë janë ndronë kuptimin qdo obligimi atër e qysh, njëti në vend na me shku edhe ato. Na ja kina ndru vëllezër të dashur pra kohen. Pasaj në fund vëllezër të dashur ki Hubejbi ibn Adi e dha edhe një fjalë. Masi pe mbysin këta, a ban me tha dikush me shkue, deri te pejgamberi alisam edhe mi thonën, une po vdes, une qëto e pata funin, muem po mbysin këto, a më vich kalzoni që s'ke mangësie jemja, oj dërguar e Allahut, unë fjallën tonë dhe deshta me qunë ven, po nuk mujta, nuk arrita mu se mëzunën të pabesimtarët edhe po mbysin, o vlazni, na sot, a i nat gatshëm, me dole edhe mi thonën Allahu Gjeleshanu, o zot, une të besova ti edhe të përgjigja me kitë gjymtyrët, apo do t'jemi të kuritu me agjerimin, s'po folmi për ato të cilët nuk agjerojnë, ato ne ta ken një problem vlezër të dashur, tjetër problem kanë ato. Pra, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith e boni të qartë, se cilësia e parë që njerëzit nëse e dojnë Allahun xhaleshanu dhe pejgamberin asa më shumë se gjithçka, ja bojnë sigur ajo gruaja kullu musibatin ba'daka julalun ya rasulullah. Çfarë do sprovë me na ardhën, masi që ti je rahat o i dërguari i Allahut, e na sot me që sa pejgamberi asa xhallthojmë, o Zot, me që ti je razi dhe dakord dhe i kënaqur dhe pejgamberi alaihissalam, çfarë do sprovë në tjetë, marrë 20 orë bëhet agjerimi se dikun vlezrit dhe motra tona po agjerojnë në nizëtor. Hitë son problem vlezrit të dashur. Na i diskutojmë këto, atje bëhen pyetjet se thojnë një hoqë kure pyetën e kini në gjusë sigurisht, atje në Saudi ka orë një telefonat nga Somalia edhe i ka thonë në hoqë nderuar apan me vetë një pyetje, pyetje të cilës s'ka mujtë mi u përgjigjë hoqëa i Saudis se i ka orë në pyetja dhe i ka thonë shka është puna me agjerimin ton, a pranohet, a s'pranohet, kur nuk kemi as syfir, as iftar me angër. Vlazni, kështë në Samirin ato angër na. Atja as syfir, as iftar nuk bukan bol me angër, a thua puna pranohet ajo. Ndo shta detyrojnë me fletat të rushit me angër, me bo syfirin ose iftarin. Na dhe me qëto kina mu balafaqiu ditën e gjykimit lëzër të dashu. Dhe, pjesa e dytë, që të regon se ki njeri ka amëlsin në imonin e tina edhe kisë ka problem thot e njuhib belmer e la njuhibu hu illa lillah që ta do e vlau në vetë musliman nuk e donë për disë tjetër pos për hirtë Allahu Gjeleshanu. Njerës të cilët ndoshta ka njerës të cilët mendojnë se thoj, edhe thojnë e po shka ko lidhjeve kjo me adhurimin e Allahu Gjeleshanu, po bash mas i ti ta, nuk ta merë menja që s'ko lidhje, për gjigjuve që sajna se Allahu Gjeleshanu shumë e kanë gritën. Për deri sa ditën e gjykimit do të thoje, Allahu Gjeleshanu si që regon për aditin në kutsi, për nga mbire sallahu a.s. thotë se Allahu do të rase, ejnë el mutahabin e bizhelali, el jo me adhilluhum fi dhilli, jo me la dhille illa dhilli. Ku janë ato njerës të cilët ju ndasht për hirë të Allahut dhe vetëm për hirë të Allahut, jo për disë tjetër, sot do t'i fusë në njën teme, ku s'ka që të rhije mu posjë së Allahut. Do t'në mbulojnë vlezër të dashur djerësa nga djeli aqa ofër që do t'jetë, s'ka hije posjë së Allahut, ato të cilët duhen për hirë të Allahut, do t'a kenë këtë shpërblim. Pastaj thot hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam inna lillahi ubadan laysu bil anbiya'i wala shuhada yaghbituhum al anbiya'u wash shuhada. Jan disa robër të Allahu xhelesanu, nuk janë as pejgamber as dëshmor në rrugën e Allahut s'kan ra. Jan shumë të thjesht, jan njerëz të rëndom thot ditën e gjykimit dëshmorët dhe pejgamberët e Allahut kanë me pas lakmi shpërblimin dhe afërsinë që do ta kenë tek Allahu xhelesanu. E pyetën shokët e pejgamberit sa më dhe i than, o i dërguari Allahut, kush janë çto se na shta bileti dojmi të paktën, edhe na çato ti dojmi. Thot ato janë njerëz të cilët nuk i lidh farefisi, nuk i lidh mahalla, nuk i lidh kurxha, po zemrat i kanë të lidhuna për hir të Allahut xhaleshanu, duhen për hir të Allahut. Kto do ta kenë një grad aq të ngritur tek Allahu, saqë do ta kenë lakmi vëllezër të dashur pejgamber të Allahut dhe dëshmorët të cilët kanë flijuar me jetë. Dhe e treta vëllezër të dashur, që mos bëhemi shumë të gjatë, mos bëhemi monoton, është wa yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allahu minha kama yakraha an ya'uda fil an yuqdhafa fi an-nar. Pejgamberi sa më thotë edhe besimtari, nëse do me ditë që a e ka zemrën për imet, amëlsin, a ka në zemrën e tina, a e ka shiju imonin për ime ajo, që qërat vepra dhe urna të Allahut kitë let i vinë, thot, ta ureje, këthimin në kufër, këthimin në pabesim, pasi që Allahu e ka shpëtue nga ki gjunafi mëdhë,
që s'ka gjunaf më të madh, thot ne ta urrejmo jo kufrin, shtis jemi te kufri, ta urreje kthimin në kufër si kurçish e urrejn me hudh në zjarm. A do dikush me xujtin zjarm, zjarmi tu kolla ti me xujtën, çashtu dush me urrejtën kthimin në kufër, pra duhesh ta ndish veten krenar që je musliman. A kemi raste kështu që e kanë di kaç, domethën, të vlerësuar? Po, kaç të ngritur vetëm për hir të Allahut xhaleshanu dhe për hir që janë musliman? Po, thonja e sahabijut vëllazër të dashur thotë, Allahu xhaleshanu na ngriti me Islam. Wa mahma btagaytum al-izzata bighayrihi adhallakum Allah. Çfarë do krenarie të lipni, pos me ata që Allahu ju ka nderuar me Islam dhe jeni praktikues të Islamit, ju jeni të nënçmuar. Nëse nuk e dini veten që jeni krenar dhe të ngritur te Allahu me këtë Islamin të cilin u ka dhuruar, ju do të jeni të nënçmuar nëse lipni krenarin dhe kënaqësin diku tjetër. A kemi ndonjë rast që njerëzit kanë shumë ndjenjën veten dhe nëse si nuk e shitën jo se jo imanin e tyre, po më shumë e urrejtën se sa me xujt në zjarr kthimin në kufër, kthimin në pabesim, kthimin në ignorancë, kthimin në, domethënë, në vepra të këqija të cilat i ka ndaluar Allahu xhaleshanu. Kabi ibn Malik vllazni e pati një sprov shumë të madhe në Gazwa Tebuk, në betejën e Tebukit e pat një sprov të jashtëzakonshme, përderisa 50 ditë të tëra pejgamberi alayhiselam nuk i foli me këtë sahabët. Ju dajtën mu. Këtë na tunejtë që tonë, njonit veç më smi folë, shumë ranë. Këtë sahabët dhe pengambera samë nuk i foli njonit prej sahabëve i quaj të Rikabi ibn Malik, pse nuk ka shku, do më thonën, thjesht në betejën e Tebukit. Mirë, po qëfar ndodhi? Kur u bon dikun ka 3-4 dita, i ardhë një sprovë shumë e modhe vlaznin. Ngoni shumë mirë. Ki njeri nuk e shiti islamin, ki e niti vetën të krenuar dhe të nderuar me islam, edhe çfarëdo oferte tjetër leti vije, a e urren kthimin në kufër. Nuk e shiti fejen e ti me kurxajit. E ardhë sprova nga Melik Gasan, mbreti Gasan nga Shomi, kishni që pejgamberi alayhiselam e ka largu pi vetit këtë njeri, tha dhe aqoj një telegram. Edhe i tha këshire, o Kabi ibn Malik, na e dim që ajt që ti për mendon që o pengamber, ajt ka hik qafe t'je mu, ajt nuk për donë mu t'je, t'ka hekën mu pi grupit vetë, as nuk për t'fol, as nuk për mirat mu me t'je, e thjesht ka bojkotu dhe më dhonë në tërsi. Thot hajde të na, thot, na t'jopë mi tana, t'jopë mi tana t'mirat, largohu pja tina. A di shka bonim, para mëna sigur sot neve mëna orë, dikush do mëna thonën, leje më sa gjyrosë se unë t'jap tanat mirat, ndoshta dikush do t'luhet. Jo, këtu jo, këtu s'pat levizja. Këtu s'pat do më thonë të jetë liberal, ose i lëshim të pak në atë besimin, ose i lëkund në besimin të cilën e patë, vetëm se e shko që i vlezër të dashur dhe disa transmitime thonë që e ka kallë këtë letër. Ja, pa se s'vjen shpreje. Unë jom pendu të Allahu pëse s'kom shku në betej. Unë pëse kom bo këtë gjuna jom pendue edhe unë i snomi nuk e lo asesi. Në ditën e 14 vlazni, do të cekim edhe këta. Që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e çoi një të dërguar, e çoi dika me kërcit në derën e Kabi ibn Malikit edhe mi thonën që ti mu me gruën tonë zguzon mi u afru grave. Tha, a di shaj tha Kabi ibn Maliki. Nuk i tha që e tja stupën përzijesha. A që kjo feja? A ti e pengamberi Allahota? A ti e për të shka me të ngua? Ti për më danë prej gjuresa? A ti shaj tha Kabi ibn Maliki? Unë të këm pranu, tha si pengamber. Tha deri sa të zbrite topja për pendimin tem që e këm bo, tha unë e të të besoj që Allah është një dhe ti e pengamberi Allahot. Tha vi që kalzom, a vi që mos më jo afru, tha ta lëshoj ketë grujen. Nëse është urë në jot, me lëshu ketë pe lëshoj. Jo, tha vetë mos më jo afru. Erdhë vlezër të dashur sprova të një pasnjëshme, dere sa shkoj tebi Katade, njeri maj dashmi tina, djali mi gjestina, edhe veti tha, unë shidu ke billahja ebi Katade, o ebi Katade, tha, po të ves për hirë të Allahut, tha, bilet tive dërshmo që une du Allahin edhe pengamberin asam, dertë madhki, këti të ishin që ti valojnë lëkundje e me imonin tanë, ki Allah imonin e plotë. Se jo mu tjertë me orë me na pengua, na, valla përime, kërkush s'puninore dhe na s'puninore, kërkush s'pufalë dhe na s'pufalë mu. Jo, jo, këti s'interesoj, kërkush nuk i falë ke kja loj lidhën me Allahun Gjeleshanu. Kja loj bindu në islamin e vërtet dhe në profetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, tha, ja, bi Katade, unë shidu ke billah, e të shhadu enni u hibullaha vë rasulehu. Tha, ja, bi Katade, tha, Allah ile, ti bile dëshmo që une, ti e di bile që une veç Allah, une duha dhe pengamberin asam. Ta, ti bile s'pu dëshmona. Nuk ja kthej, tri herë veti, maj dashmi ishke, do më thonë, pishoqnive. Nuk ja kthej, në fund ta, Allahu wa Rasulu alem. Ja kthej një përgjigje e bukatat, ja vlezër shumë të ronë. Ke shumë e ronë për Kabi ibn Malikin, tha Allah edhe për nga mbire e din. Hik, tha se ti e ke thini urdhën shumë të matë, tha Allah. Prap duroj e vlazni, ish përthej vaj, për deri sa e cilëson Allahu Gjeleshanu, thot, wa daqat alejhim
أنفسهم. دمضان الله جل شأنه وعلى الثلاثة الذين تابوا فتذا برترات تسلت آيات القرآن نوك ما كيتوا دمضان يفيك سوار تابر كثيم ثوت إذا برترات تسلت إذا شبيرتي يو كان غشتوا كتير بوا برانوم توبن نديت أنا بس ديت لزر تداشر بس ديت نوك يفولي بين عم بيرسام بكتو كان كم بنقولس ندينين الله جل شأنه كتو دونين الله جل شأنه ذا كتو نوك كثيشين كتو أوريشين كثيمين نكفر واسن موس بسيم أشتو سيشورين مهود فيت نزيار من الجنمت نالوس مي الله جل شأنه تتيم إن قاتو تسيرت أكيم شيوم بالسيرة نيمونت إن سكتا بوين بريرت الله وفلازني والله يلا تات مطورسي يلا نيزتورسي نابون فلاد سيامي تيو برجيجن الله جل شأنه يامي تيو برجيجن pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe këto qira të sejnë kit bëhen let këreta të bëhen let dhe bëhen të flat lutem Allahun xhaleshanu që ato ditë të cilët i kemi agjëruar Allahu xhaleshanu inshallah është razi dhe na i bën kabull ditët të cilët vijojnë s'po them let vëllezër të dashur sa më tron atje fundja fundit shpërblimi është më i madh neve nuk na intereson o vllazni pra po them 18 apo 20 45 apo 50 gradë celsius na duhet ta marrim kështu i kemi thon Allahu xhaleshanu semi'na wa ata'na ndëgjua murdhin tan o zot o krijues jon dhe na po e respektojm apo shtja ato orët të punës san kjo punë kalendarit na i kena thon vetës po agjërojm dhe do ta agjërojm pra lut me Allahun xhaleshanu që deri në ditën e fundit Allahu xhaleshanu inshallah shëndetin na i run dhe e kryejm këtë obligim ashtu siç don Allahu dhe porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wa akhiru da'wana alhamdulillah رب العالمين رضيت بالله ربا كولا يتيمت në përvall të Prizrenit ju fton të kaloni ditë të paharrueshme përgjatë muajit të Ramazanit në ajrin e freskët e të pastër të malit të Sharrit mes aromës së luleve mund t'i dhuroni vetes një agjerim me përjetimet më të thella të besimit në këtë muaj Stafi i kompleksit Kulla e Jetimit ofron gatime speciale për syfyr dhe iftar. Por më e rëndësishmja është se për një muaj rresh, për çdo ditë, do të ketë ligjërata nga hoxhallarët më të njohur të mbar hapësirave shqiptare. Allah, you're the source of life and you're the source of truth. To obey you I strive and my aims Kulla e jetimit është një kompleks që besimtarve apo pushuesve të ndryshëm u ofron një komoditet në të gjitha aspektet. Por, sidomos gjatë muajit të Ramazanit, ofron një paketë shërbime speciale si asnjëherë tjetër. Ndaj, agjërimit tuaj, dhurojeni një kënaqësi plus, duke zgjedhur për meditim, pastrim shpirtëror e shijim të shumëllojshëm të të mirave të Zotit, pikërisht Kullën e jetimit. Ju mirëpresim në çdo çast. Për prenotime kontaktoni në Nabi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam sallallahu nabiyyan wa rasul. Kulla e jetimit në përvall të Prizrenit.